kanë kaluar tashmë plot 27 ditë që prefekti ka në tryezë vendimin përfundimtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për Bashkin Pogradec. Pengimi i konstituimit dhe fillimi të punës është një hakmarrje e verbër, por dhe shkelje e ligjit njëkohësisht. Dhe pikërisht për këtë, Partia Demokratike do t'i drejtohet me njëherë organeve të drejtësisë. Ne sot i bëjmë thirrje prefektit të Korçës të heqë dorë me njëherë nga ky shërbim kriminal e të zbatoj ligjin. Qytetarët e Pogradecit nuk mundet të ndëshkohen duke i mbajtur peng bashkin dhe shërbimet. Edi Rama po vërteton tashmë tezën e tij të fushatës zgjedhore se nëse shqiptarët nuk do të votonin për të, apo kandidatët e tij, ai do t'i linte pa ujë, pa bukë, pa investime, pa shërbime. Po në realitet, ai po shkon edhe më larg, duke i lënë qytetarët që nuk e kanë votuar atë edhe pa bashki. Partia Demokratike i bën të ditur Edi Ramës se ai nuk është zot i vendit apo pronar i bashkive. Vullneti i qytetarëve të Pogradecit nuk mund dhe nuk do të mbahet peng, dhe nuk ka për të mbajtur peng as nga marionetat e tij, Pelesh prefekt.